i datë Republikës sonë. Në radhë parë ajo çfarë na duhet bëjmë urgjentisht pra është gjejmë një lloj mënyre, një rrugë e cila na mundson që të kthejmë normalitetin me COVID-19. Në raport me COVID-19, pastaj një rimëkëmbje e ekonomisë së Republikës së Kosovës, që edhe për një kohë gjatë edhe na është vjedhur, por është rënduar ndjeshëm si pasojë e pandemisë. Pastaj një prej prioriteteve tjera do të jetë edhe gjyqësori. Ju keni dëgjuar dhe keni raportuar edhe ju vetë për një gjyqësor që në rastin më të mirë të mundshëm mund ta titullojmë si të padrejtë. Dhe në anën tjetër e kemi edhe fushën e arsimit, që jo vetëm që renditemi të fundit në testin e PISA-s, por gjithashtu kemi edhe telashet e tjera në konkretizimin e të mësuarit virtual në kohën e pandemisë. Dhe po e përmend edhe këtë në rrafshin ndërkombëtar, me qenë se jo rrallë po ka kritika në këtë drejtim, na duhet ta pranojmë që paranesh i kemi edhe presionin ndërkombëtar për bisedime me Serbinë, dhe për të gjitha këto tema të cilat ne po i përmendim, është e rrugës që të kemi edhe bashkëpunimin e opozitës, ani pse ne nuk ja u kemi nevojë fare numrave të tyre, besoj që është koha që edhe ata të reflektojnë dhe të ofrohen për të dhënë kontributin e tyre që në Kosovë të ketë një jetë më të mirë dhe të kemi mundësi që nëpërmjet adresimit këtyre sfidave edhe të përmirësojmë cilësinë e cilësin e jetës në Kosovë, po dhe të hapim një perspektivë të re. Po, zotri Uka, në Karaqeve, vend ky në pikën kufitare të Serbisë, u pa në përsëri gjandarmëria serbe. A do duhej ndoshta të kishte ndonjë reagim apo të ndërmirën masa nga ana e qeverisë? Definitivisht po, unë besoj që do të ketë masat të cilat do të ndërmiren nga qeveria Republikës së Kosovës, madje kemi qenë ne si deputet televizijës vetë vendosje që edhe erën e kaluar kemi ngritur shqetësimet të tila, jo vetëm për parakalimin e forcave serbe andej, por edhe për funksionalizimin e disa bizneseve ilegalit të cilat kanë dëmtuar rënd edhe buxhetin e shtetit, por kanë qenë edhe, po them, pikat kontrabandimit të cilat për një kohë janë asgjësuar, por si që kemi kuptuar ka qenë një lloj aksioni modest, ndërka që ajo çfarë duhet të ndihet tash është një veprim i mirë menduar dhe i mirë fillt i qeverisë re të Republikës së Kosovës, që ju tregon vendin gjithë atyre të cilat janë pjesë të këtyre bizneseve ilegale dhe të kësaj kontrabande për të cilën po flasim. Po, sa i përket të zgjedhjeve lokale, apo bëheni gati ju si lëvizje vetëvendosje edhe për këto zgjedhje? Në emisionin direktu në ATV, një kolegi juaj i deputet ka thënë se do t'i keni dhe do t'i fitoni 24 komuna. Si është e mundur kjo? Që thamë të drejtën, në kohën kur flisnim për 50% dhe mbi 50% të mbështetjes qytetare për lëvizjen vetëvendosje, ka pas shumë zëra skeptik, madje në studio televizive kemi ndëgju analist të cilë thonë që kjo është utopi e loj fyrjesh etiketimesh në drejtim të gjitha tyre që kanë guxuar dhe të besojnë për këtë mbështetje qytetare, dhe kjo është sot një realitet. Në ngjashëm ka qenë me komunën e Podujevës, ku profesori Shpejtim Bullici pati korur fitore me mbi 50%, që në atë kohë thuaj që ka qenë aksidentale dhe nuk mund të përsëritet në nivelin qendror, dhe prandaj se cili koleg që ju flet për mundësin që të fitojmë mbi 20 komuna, e ka mbrapa vetës një evidencë të jashtëzakonshme që vjen prej dy palë zgjedhjeve, një palë zgjedhje komunale në Podujevë dhe një palë zgjedhje qendrore, dhe besojmë fuqishëm që me qeverisjen e mirë në nivelin qendror do të jetë as pak e nevojshme që të bëjmë edhe fushat në nivelin lokal, sepse qytetarët do të kenë mundësin që të diferencojnë qartë azi në mes të një politike të vjetër dhe një politike të rejë që ka vullën e lëvizjes vetëvendosje. Atër ju falemderoj shumë, zotri Uka, që ishit sonte me ne në A23 dhe që i ndatë me ne gjitha këto informacione. Ishte knatësie veçantë për mua, falemderit ju. Ne shikues të nderuar vazhdojmë me një blok të shkurtër.